e qartë, Sara, do duhet të ndaleshin pak tek detajet e operacionit dhe saktësisht për zyrtarët të cilët janë në masën e sigurisë arrest me burg, saktësisht ish zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj. Nga informacionet që ti ke, ku janë arrestuar, a kanë bërë rezistencë, cili ka qenë reagimi i tyre dhe ku ndodhen aktualisht? Sa i përket pikërisht ish zëvendës ministrit të shëndetësisë, kujtojmë se ai është thirrur dhe më një edhe më herët për këtë tender abuziv, ku ka dhënë edhe dëshminë e tij përballë togave të zeza, persona të cilët në fakt janë arrestuar ditën e sotme nuk kanë bërë rezistencë pasi edhe ksova dhe më herët kanë pasur dieni pasi janë thirrur pikërisht nga organi akuzës për të dëshmuar mbi ato çfarë kishte ndodhur vitin më parë, pra një hetim i nisur prej vitit 2020. Tashmë ka mbi 3 vite për cilët po hetohet, ku vazhdimisht në dyert të SPAK janë paraqitur disa prej këtyre zyrtarëve të cilët tashmë janë njohur edhe me masën e sigurisë, po ashtu nga ana tjetër kujtojmë edhe ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa, i cili është thirrur vetëm pak kohë më parë. Arrestimi i tyre është bërë në kryeqytet apo në ndonjë nga qytetet e tjera të vendit? Ende nuk e kam këtë informacion lidhur me vendin në cilin është bërë i mundur edhe ekzekutimi i masës së sigurisë arrest me burg ndaj biznesmenit dhe ish zëvendës ministrit të shëndetësisë. Këto janë edhe informacionet paraprake lidhur me këtë operacion dhe arrestimet e tyre, po ashtu mbetemi në kontakt në vijim lidhur me detajet e tjera lidhur me këtë operacion të zhvilluar ditën e sotme, ku kanë përfunduar në pranga dy persona, i cili më konkretisht biznesmeni po ashtu ashtu edhe ish zëvendës ministri i shëndetësisë, ndërsa për dy persona të tjerë është vendosur masa sigurisë arrest shtëpie dhe për katër të tjerë detyrim paraqitje. Sara, do doja të sillim edhe një herë në vëmendje të opinionit publik atë se çfarë ka ndodhur me koncensionin e sterilizimit dhe pse këta persona akuzohen, pra pse këta persona dy prej cilëve prapa hekurave dhe të tjerët me masa më të zbutura të sigurisë detyrim paraqitje apo arrest shtëpie, çfarë ka ndodhur që pikërisht këta persona akuzohen sa i takon këtij koncensioni i cili është përcjell edhe është sjell në dyert e SPAK nga ana e nismës Thuria? Atëherë, çfarë vlen të theksohet, është pikërisht ky koncesion është firmosur në vitin 2015 dhe ka qenë pikërisht fituesi i këtij koncesioni Ilir Rapaj, i cili në fakt është pronari i një kompanisë është edhe biznesmeni që është arrestuar, i cili me një grup kompanish italiane kishin 40% të aksioneve sa i përket kompanive në cilat u përfshin edhe në konkurencë në pikërisht në këtë tender, i cili më pas pikërisht pasi ka rezultuar që ishte abuziv, ku përfunduan edhe në pranga ish zëvendës ministri i shëndetësisë, po ashtu nga ana tjetër edhe biznesmeni. Në të tjera raste kemi parë se pasi përfundoni gjithë operacionin, SPAK ka dalë njoftime për media dhe deklarata. A do të ketë një të tillë, të paktën nga informacionet që ti ke deri më tani? Dhe a do të tiren persona të tjerë veç ish ministrit të financave, i cili është i pranishëm aktualisht që ne zhvillojmë të komunikim të drejtë për drejtë në SPAK për dhënë dhe detajet dhe informacionet që ai ka sa i takon koncensionit të sterilizimit, e kanë fjalën për zotin Shkëlqim Cani? Pikërisht pasi të përfundoi edhe dëshminë e tij përballë togave të zeza, pritet të ketë edhe një komunikim nga zoti Cani, po ashtu në kuadër të këtyre hetimeve disa vjeçare pritet të ketë edhe persona të tjerë, të cilët do të njihen me masa të tjera sigurie lidhur me abuzimin që ata kanë bërë në periudhën disa vite më parë në krye të Ministrisë së Shëndetësisë. E qartë, mirë Sara, për momentin unë të falenderoj shumë për gjitha detajet që përcollen nga SPAK. Në momentin e parë që ish ministri i financave Shkëlqim Cani do të dalë nga SPAK dhe nëse do të ketë një deklaratë për mediat, mund të kërkosh linjen apo nëse do të kesh të tjera informacione sa i takon këtij operacioni të rëndësishëm dhe këtyre urdhër ndalimeve tetë të tilla nga të cilat dy janë arrest me burg dhe po ashtu kemi dy të tjerë me arrest shtëpie, ndërsa masa e sigurisë për katër të tjerë detyrim paraqitje.